Above, above, 15 minutes above. Çka andi? Hajt be baba po më rëmu së në detyru, hajt lurna se qashtu po këm qef. O, andi atë ku më ka zonë ishin erë, kjo pun policie, nuk është hajgore, të bënë me morë fëmija të. Po bab, ti vetëm ke zonë, kur ti bënë 13 vjetë marë, dhe vetë në ke zonë. Po ti, kur i ke bënë 13 vjetë? Po pardja, i këm bënë vetë të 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 Po, hajt në i ditë jatë aftë marë. Mam! O, mo, e, mo, mo, bre, mo, më si ka dhe mo, mi te. Mam! E shet ashtë jeshe. Mo, bre, ku, ku. Mam! Po, mire o ti njëri, mire. Hajt, hajt, se bre gru, hajt se pe marë, hajt e këto ondi, hajt, et. Pshhh. Atë këmë thonë ishtë njërë, më si ka dhe mo, mi të për shtë punë. Et, hëp. Hajt e sëtë, shuqër është ejt e s'po kur farë punën. Hajt e qore, ha? Hajt e ma e mësë Et se s'ko ku? Për mas? Hajt, hajt, ashtë të shusikin. Po bësa t'u në për mas o bab. Edhe, ti që më këthonë e mi fort, a më në shmerë dhe Bruce Lee, ha? Po, Bruce Lee t'a reja, ti shfar ushtrimi i bëjmë polici. Dil qëllë në maderën që të më skrita. Qa? Hajt qëllë që të shkojt. A ku që miro shkel? Hajt o bur, hajt rëk e shkelëm, hajt se... Jo, dhe që kam në... Moj e derën mirë që të se pëma grith kjerën. Hyp, hyp se t'i visharpën. O, po, mama, u t'i vragumën. O, pur, mëskoj, po e t'hyp, që e le t'irën që e t'jetër nën, ku, ku. Ma t'aq se, dhe mami kime po t'i sot shkune nën. A, një, një, hajtë se si ka dhej që më kështi me i t'irën. Edhe t'ash kësehem të tema. Cëla tema, ndi? Rej vandomin. Moj e rej vandomin e prish, edhe ato. Do t'i se t'i shmar ushtrime bojnë nën Kosovë. Vandomi u rrit me makarona, unë ju më rrit me pasëllë, pur. Këmë thonë, mësë mi përmenë kësa vandomë, ani Bruce Lee në ma përmenë e maherët ndakët. Pa edhe na i spira nuk onë. Ki bëjt gjipë sa ki mujtë kërë e koni vogël, bëzionë të një, ka kazumami. Qatë ka kazumami? Edhe ta gjeju në ty një njeri që të rrejt të putë daja, si kur promë që të ka rrejt. Hajt dhe te hajt përmenë. Më a më i mami. A i le bre o ndi, mësë ma përmenë momin, mësë me rrej momin, aja femën. Po ishë në promë ju këmë hi nërë ka uqë, edhe ju këmë hi të rrej me jasteka. Ani, ani, ondi, të këmë thonë mësë me hinë dhëmë korpa, hajtë. Hajtë tash përshkojnë ashtë shpejtë se ku me di del nëjsen. Hajtë, lëshoj që atë në radio, hajtë nga diqka. Që u, që farë kongët a këmë gjeta, mësë fajtë që tash gëjë e mirë, shëmë hitë. Ngu kongën. Oh, yeah. A për të pëlqenë fërë? Ku më ka knoqa, si atë si ka të atë femnat e mija A beshe balerina thirët konga Shumë e mirë Hajtë se tash përshkojnë am punë shpejt Bab Fajlë ondi Qa? Anja e pranove ti që Po të reka mami, po të kut ka daja ka Jo, ndi jo, t'ka dhova që zba më rrej moshkulli me femen Për që ata unë një alo asojnë, a ka erë në majitë O, vala, prom, vi që ko bët dhe kokoroshke E kom kesh me juve të rrej me asteka t'ka prish Ani, ondi, ani, ondi Qëre, ondi, ta ka dhej njësen Kur je pëllit, kur je pëllit Vish e lëshan alormin, edhe pësë është e kuqja Pes pores, ja pen që është Po, vish aje nuk e eduka, duk me të eduku prindi Qështë, ti po m'ka dhe mua, ajtë se i ma shem jam më në këtë punë, qëja, po nërë nga që është pasu ti, pro. Unë e tash i këmë bëjtë rëmë gjëtë, është me me duku pak o babë. Ani, pro, ondi, tash, vesh kur po atë gjelë për ta dësh me i, kur të kushën. E, qërë, qërë sa mirë tash. A, bravo. A ma të putë një? Ha, qau qëllë, i këmërë mësëm po thë atje se për më shojnë kolegë, qërë ondi, që kjo veni. Qështaj ki kolek ti baba? Po dhe pre kam pidje më mromje për që ata janë rëzujan me të tukë qështë Vy si para shtazur për do kanë Para shtazur, ani ondi ani Qërë ondi, a pisha bob jëtë o ma kryesur të e ko kjerrin ma ekstra Vy që jam i port kejt të atje Uuu, qërë agja besim ajte qërë qërë baba baba Po që besimi edhe shefqetja kjo pusht Kjo e special shefqetja Am brytë ma është kjo vendi Po që kjo, po që kjo Dyvo, dyvo bab O besim, ka daj që e kumë pru djolin sa da pe mon men E murë djolin na? Po, u rritë në shtë Po, be pe maj men, që shi vogël kë Po, gjithë si me më në konë
O, a gjabë besim, 13 vjetë, po kujtojë si se të në pyshë rrushpat me onge, po pe atë e shënë zhikë ma filonë. Po ke bon sa baba jetë. A pishe, ko me morjen e mirë, shef qëtë. Pa, o, a gjabë besim, pa e pa të kalëzit i shkashtu. Hajde dhe qapë da më të kalëzit. Po, qënë, po, po, qapëm kalëzit. Qëre, po, pjam, po, am plasma e unë, po, rrushpat, u knoqa. Po? Pja ho, krej. E, më si kalëzit më qapë hone, sajte këtu. O, besim, zdi qako fër të karrena. Shef qëtë, dil ruj, dil reqat je pusht. Ja, ja, karren. Qatë shumë su njerë. Kajnë mërë me shqyrësi. Ves pak se e kam një telefonat diqka. Ani, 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 praj. Qëre, që kjo shef qëti, kjo e ko për detyr mës me fo leqë. Qështu e gogojnë e mshel, se nuk e leja në ligja, special. Shpej, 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 të rëpon një vjedhje, një vjedhje. Qfar vjedhje mërë, ecë, ajde me mu ondi, ecë, hëp. Hëp ondi. E qështu i kam vjedhë me dora me kumë? Qështu e me kumë. Ua, ajde këto me se zëti me mërë kërë tjetër. Ku jem hëpër para me mërë një mami? Ua, ik atje, ik. A me neve po vjena? Ua, mërë lët vjetë. Mërë, mërë një kërë tjetër, o besim, se na duhen ma shumë. Shkoni, shkoni. Ajde, shef qëtë, ecë, shef qëtë. Ka është taj venë, burë? Nuk e di. Po që zveta ty, o shef qëtë, a je mirë, garan që anë i drejtë. Se janë ligji me full shef qëtë. Kukku e knoqa! Po e drafë zotje e qenë! Aut, kujnë e thaj qenë bre? Qa ti ishit të ngullë që i kjerim! Aha, thash më svitu bobs tenë, edhe ishta më ta botë ti qenë birë qeni? Jo, bobin e këm ramadan të emin! Po, a jena hi mirë bre, a jetë që qënë ishe fqeti se sen s'po shë? O, ju, më duke ndërru... Hajdi kone, hajdi kone! Po, kukku... O, ndërrurë, o, bab! Kej trullan për babi e? Po, ndërri që pëm gazë në diolem! Që e si shta shkim në rrurë, më stanin. Këdaj se ko ka rast i ronda këtë. E rëtë fëtë mami, mësu abit, koncentrojnë punë t'ja apet, sa apet nuk koncentrojnë. Ka me shku bre, burë qëre që ato navigacionin ka me shku? Majtas, majtas, majtas. Majtas, hajde. Ha, që shëf qëtje? Ma mira, mira, mirë, fandirë, fandirë. Këdaj se shëf qëtje kjo merë vesh për i këtë një kuj, që shfa shoferi? Apa, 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 s'ko me to. Vic, oa kuku, që unë e knoqi, mund zdi, lejen e ku mor, a i doja jut ma pa tjep. Ja ku më thonë një zëte, orë, që është? Kaj ti ku më gëtë doja, sa të rullan, kajt. Po, po, mirë si bedim, aloj. Me qëtë gëtë, a? Me koni menë që mi kështë dok nejka, i kështë gok nejka boba. O, bab, ma ka bëdje një shumë që një ka pështë saj mirë. Qëfore, bre? Qa thonë, qa thonë gjyrë këtë dylbera, ma? Jo, mërë nuk e dylbera vi pen, boba, musëm të dylbera si ka zi mamit. Ani, ani, diodja. Ku mërë e kaka shkaj ku shef qëti, këshërë be, që navigacionaj kem ofër? Po, po, e vi që gë një 50 metra ma lërgë. A që shumë ma lërgë? 50 metra, na vi që i kalun 50 metra. E, na me nëzona to, ja. Hajde atë e pak. Po, që shpësillët kë kërë haj, kuku haj. Po, dhe kushu që e kriminelli a mërët na informacion? Po, bra ish, atin kë ismeti. Po? Djolli Sheremetit. Ismet Rakia. Djolli Sheremetit. Po ku dion kush është ajo, kur ha që erdo dhe kë. Njone, njose. Prit t'i foli këtina. O, ka dalë, o, shef që t'e knoqi. O, që aj përpora ku ka ka. Përpora, përpora. Po, po, që aj me gjithë ka, o qaj. Besim, e të nëzanëm, besim. Shpejt, shpejt. Besim, po një kësë policajski si në atë filmin që e pun për dje. Dili përpora bloku, ti përpora. Ajto më pitalë përpora ti për mas. Kukui. Una iki, pap! Ja, ja, si. Ruj ondi, ruj, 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 ondi, o tashtini gumë në gojnë dhe dhe. Dili për pora, bloku, shef qëtë! A te qëj ma shkej, a shkej gumë? Dili ashtë, rri ondi mrena, rri ondi mrena, të kapa me tolë. Policia, dili ashtë! Jashtë! Dili ashtë. Ka dalë, më zhuj, më se tensionoj së totën. Pap! Dërzoh, ondi thash më zdili ashtë. Mo qërë që kjo ishtë me trakia që ma ka ngutë mami nja ka im prapanit. Ku është mëre që kjo, a? Shkuj ma lo, shkuj mua! Bo e, ondi, largo, largo e rejon për ty! Largo, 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 largo! Ej, a jeti shaj që ma ke ngut grun mua? Jo, mure! Ondi, a jetu rajt asha? Ja ka im papanicu, ja ka prek... Ondi, ja tha i esh nat me kompërime! A mblen me i ra bëks njerë? Që e une a ina? A i ka baj gorë, ondi? Se të zbo me rejn... Hajte, unë si ka zi momit! Hajt henja dhe jere! O, qeni, kesh, qeni... O, kadaj se për mytë krejt, kadaj, nalë. Ashtë të vërtej që apo të djoj... Ondi, a rajt a më dëk. O, rehe, bre, rehe, rehe. Ondi, mës rajt se zbë me rejnirin.
Ja, ja, rajt atë i star. Pa lebre burë me zbaj gore. Më falej, më falej, me na forë, se me naftëm Shqipërime. Hëtë hëp kërtu, hëp kërtu kolegës, ose të onë, hëtë këtu, mropa. Kërë më njerë, përpora. E, hëtë kënej, o ti, hëtë atë. Bab, qëri ka puzin, Ajmir? Hëtë hëp këtu mropa, hëp mropa këti kërrit, bord. Mropa, jo përpora. Largoj e kërrin kolegë, kërrin e. Ulli që të për mas, se t'jo li jam ullës përpora. Qashtë, hëpë ondi, etë. Vish një zohë e shënë kujta fejtë. Qysh bra ondi mështine me rrej njerim? Nga buhën e babë se shënë i kesh. Pikë raki aty ku shkesh në klubat, në klubet natës ku shkesh anë me këshyrë, vish raki pike. A buhaj që qa ke lyptin klubet natës? Si shënë femnat e babë, s'kom qa ju bëj baba. Lej së të fore, etë edhe njerë me të poshë që përshkan kësa vena ku ka raki. Kom e të rrej, rrëpë. Po vish raki e babë ka dhe dronë. A mirë po ka thënë, ha? Ani, hajtë. Nge dojlë për i dore krejtë, një me dojve ju ke goti. Bash. Pre të rëshej që ta lërënë. Ta është peqojnë a shto për arrestojmë që ato. Ti shoku, a su bo pa bo sot problema? Që gishti në mesë më babë. Apo më do gëta është i Shqipnis. Ftyrën si këta Shqipnis e për stanë. Mjekrën mi s'ja daloj? E, mjekrën e shimizu ko, pedaloj. I fjerit, gana mëta, që shë gjamërin bre? Gjani i kesh. Petrit? Në që i kje e madhe jam. Rëgojnë! Lapur, ate për cjallëm një, apeshojmë të kjo boza kryesora, ku për arrestojmë? Pre të shti ishtë në parking, pre të shti në parking. O, ka daloj, shef qëtë! O, bab, koncentro, ka thonë mami! O, leqa ka thonë mami se, e, me nisë me ngua të budol bosh. A njëhajt përse ku me ta qëtë një femen tjetër e a bun mami të rrallë. Ja, bëllë e kam në nënë tonë. Dil jashtë, që jeni djem naltë dhe arrestajeni këtë pisë. O bërë që këna e ka qitë giftin e mesëm. U e se ka qitë më të rrejtë. Përpara, me njëherë. Për cjellën e dejmbërë. E, më s'ma rrët jollin bre. U, ondi, e një grështë atë mëjshit ash. Ma, jo, së gjina, ma, së ka del gjak, ma. Gjina, po pët. U, e, që kolega, o shef qëta, ti me ato je, a? Jo, shef qëtë ta thaj këto për kreje. Ti, besima, më s'pëtë anë o ti. A dhe ti, besima. E, më s'pëtë anë o ti. Babi, ej! Babi, e këtë ju vëllatë për dhe. Okej, djem, që ke këtë video freestyle i kësha thonë. Plon ju konë vishë pëllem pjesa tjetër krejtë që shto. Po besoj që ka pishin, qëfë se po bëjni shumë like. Ja dhe qysh këm thonë, shumë shpejt vinë edhe vidjet shumë tamën me plampu edhe qëto puna për qenë shumë këtë e fundit, sidomas me Valdrinin, pelun rolin perfekt, që ardhën këta pet me mort me hongër dajakli. Nejse, këto jere më së mëtëni. Mo! Ma këthej, Valdrinin. Mo, mitë këmi ka zvukrej. Ani. Nejse, djemë, që këtë e vidjen që s'ju ka pëqy, bëjni shumë like edhe kësmet këthejmë shumë shpejt me vidjet tjera. Tung, tung!